A janë ma punëtur e femnat, apo janë ma punëtur moshkujt? O, qa pyte e fort, a? Femnat e ma punëtur së moshkujt, edhe shumë ma shumë shfrizune së moshkujt. Për çfarë arsye, po thukësht? Ta ja 8 orë punën në zyrë dhe 4-5 orë punën në shtëpi. E moshkujt? Ma që shkoj, vajem, drekën, u bo mirë, së bo mirë, edhe re. Kosova së njën as tjetra. Pse po thukësht to? Pse s'kanë ndërgjegje dhe nuk kanë kulturë. Po, moshkët janë ma punëtore, femrat din me ma dopta janë, ma dopta. Pse po thu kështë? Sepse dhe fizikisht janë ma dopta dhe moshkët janë ma punëtore dhe fizikisht janë ma të fortë. Fajtoni? Po, pjesërës. Punë të rona i kanë moshkët, punë që janë të shpis i kanë dhunjat. Kjo si pas mendimi teme, si pas mendimi besoj ju tash a pajtoni, a s'pajtoni. A punë të rënët fushës, Zoti ka kriju, moshkujt me i punu. A mëni ju pa femna? Jo, se Zoti ka kriju dy gjeni, gjeni femnore, gjeni mashkullore. Ka dhe njerës mund, tash gej, të kuptohemi. Njerës sa kuptojnë këto, po, edhe ata e kanë një pjesën e jetës vetë. Kështë. Femna të në ma zoni, a, a moshkujt të në ma punëtor. A mujnë moshkujt pa femna? Kurse si. A mund është të pashokën tonë, kolegën tonë, drejtorin tonë, dashurin tonë, përgjithësi, a mund është pa to, të libët të mbro. Pse gjithë mund femrat, femrat, kush e mosh të pinë, kush e ka rritmin, kush e mosh pasër tinë, shtylla e shpisë, nuk është mosh, është gruja, është femra, është motra, nana, që të senë. Nuk thonë që pyte ndush me po, veç a mund moshkët me punu kësa femrat.